Doja që të shprehangusha lëmet e mia për të gjitha familjet e personave që vdiqën në këtë tërmet të tmerrshëm që goditi Shqipërinë. Pra sa mundëm, duke dërguar ekipet tona të shpëtimit, ne e bëm, por gjithashtu unë besoj se gjithë njerëzit në vendin tuaj e kuptuan edhe gjithë simpatinë tonë. Dua të falenderoj kryeministrin Rama për mikpritjen e tij, falenderoj atë që na çoi sot në Durrës ku pam ata një fëmijë të mrekullueshëm që kishin humbur shtëpitë, pam prindrit, gjyshrit e tyre. Dhe ajo çfarë mund t'ju them është që qeveria e Serbisë do të marrë një vendim të hënën për të ndihmuar me një vlerë, do me thënë se parash Shqiprinë, dhe besoj që do t'jetë një nga 2, 3 apo 4 donatorët më të mëdhenjë për vendet Durrësin, Thumanën edhe zonat tjera në Shqipërinë.